Një stend si skel ndërtimi por bën base mënyrën më të veçantë dhe hokatare për të ftuar lexuesin drejt librit artistik dhe studimor. Botuesja Berk Ana Shkreli tregon se gjetja është një qasje ndryshe në një fest libri, ku idetë origjinale shpalosen vit pas viti. Ne gjithmonë çdo vit përpiqemi të sjellim një etos të ri, po themi. Pra, ideja është je mundohemi të jemi pak lozonjar. Stenda ka dhe një lloj shakaje dhe një ironi të brendshme. Shitjet e librave kanë pësuar rënje, jo vetëm nga ky vit në vitin që shkoi, por në përgjithësi. Duhet thënë edhe që për shkak të krizës, të inflacionit, po dhe të rritjes së çmimit të letrës, e kemi patur një problem me industrinë e librit këtë vit. Kështu që kjo ka qenë mënyra jonë hokatare për ta sjellë vëmendje. Donim shumë që edhe industria e librit një ditë të bëjë aq po aq e kuotuar dhe po aq e mirëqenë saç është industria e ndërtimit në vend. Kështu që ka qenë, po themi, një lloj shaka, një lloj loje, pse jo, dhe për të tërhequr vëmendjen e kalimtarëve për të ndaluar tek Stenda jon. Shënimi me 1800 euro metri I librit mund të ishte një alegori, por I shkon gjithsesi frymës së Stendës dhe humorit të librarëve që gjejnë mënyrat e tyre artistike për të shfaqur dhe për të tërhequr. Ndërkaq Shkreli veçon botimet e Berk në Stend. Është matrikulli I shkollës së Arbërve me ikuruar nga Luciana Din e plotson atë që ne dim për historinë tonë arbërore. Është një regjistër që dëshmon pikërisht për aktivitetin e kësaj shoqate së Arbërve në Venedik nga shekulli 15 deri në shekullin 18 kur ajo edhe erreshte funksionin e saj. Kemi sjell rrëfenjat e Rudyard Kipling, siç e dim, është nobelist, shumë I njohur, ai ka sjell 5 rrëfenja për fëmijë, edhe titulli I tretë që kemi dhe që kemi shumë të rëndësishëm, ja Lulet e këputura, një përzgjedhje nga Lulet e së keqes të Bodlerit. Libri vjen I përkthyer nga Ledi Shamku. Përkthime, autor shqiptar dhe studime vinë në pak metra katror, por sigurisht me çmime më të lira se metri katror I ndërtimit dhe po ashtu më lirë se në ditët e tjera të vitit.